Na kemi dhe gjurë shumë shpesh, se kanë thonë Vaspia ka shumë let, se ka burin Amerikan. Me të vërtetun e kom burin Amerikan, edhe jom krenore që kom burin Amerikan, dina shumë mirë, sa me përkromu në misionin që ka morë one, me luftu për të drejtat e Kosovës për asë që nga ka bo. Po mos harroni, se vloja më është këto, që vëlla faqohet me fjalime, me dështime që a thojnë njerëzit. Edhe aj është që po mundohet për çdo ditë, që unë e të kom një jetë matë mirë, edhe vajzat tjera, gra tjera, mama tjera të kom një jetë matë mirë, që aj e qute gjitha motra.